Kapiten, si është grupi aty, si i bashkon ti, paguan të kafja, në i kafe më shumë që i bashkon gjitha të djemë dhe atje që janë të bashkuar? Që ndodhë, në trego pak? Jemi një grup mjaftë i mirë, me të ndrejtë, jemi në një moshë mjaftë të re, rrimë, kalojmë përthuj se gjithë ditën bashkë, jemi të bashkuar, pastaj kafet kapiteni i ka është si rregull, duhet më i paguajt. Çfarë bën tani na ka zënë kë? Pagoj ke kafe, domethën kur merrni 3 pikë dhe janë ndeshjet më dha, mund shtohet fatura apo jo? Po shkon nga çik, po çfarë ti bëjmë na ka rapur pjesë.